shok dhe shoqe, mirë se ardhët në kanalin tem. Unë jam Siegi dhe sot jemi rikthyer në Free Fire pas disa ditësh se s'kemi postuar video. Që sot në këtë video i kemi emote collection. Kështu që nëse jeni tri, mos harroni me bo like, me bo subscribe kanalin tem. Let's go. Sot Siegi ka vendosur që kam e të shumë pak skina. Dhe mund skinat e emoteve, kam fjallin për emote, për dance janë shumë pak. E shifni këtë, e kom këta. Kom këta ose ma sincerisht, ose pak ma qëtu t'ju të rëgoj sa emote. Kemi 59, edhe 3 si diavlin këto, 62, pozina 60 emote. Po, na kemi nevoj për ma shumë emote njerës. Ka ndollë disa emote atreja, që do i qelim shashtë dhe do i këqyrim se qka për nabja, inshallah kemi fat. Du që në theri 3, edhe si ata shumë marat më sara me bo subscribe. Edhe me bo like video në teme. Gjithë se video në arshem që do e postoj do e shifni këtë umu po 500 do e bojmi level 7 edhe do e blejmi qëtu që do e bojmi spin qështu arrën i krena edhe do e shifni se qka do bot. Atere, pa u mërko shkojmi tek koleksionit e denzave. I kemi disa koleksionit e denzave këto. Ma mërmeja që keni këqyri, është Fire Slam, është një denë që mirë, Debugging, Minded, More Practice që e kemi, Greetings më do këtë e kemi nëse nuk a bëj, Bahangra, Shake It Up e kemi, Baby, Fuck e kemi, Dobin e kemi, qëta jo, e kem, qëta nuk i di e kem as i kem po, dhe shufim. Atere, do më dhamë për 5 special spina e fitojme një grand prize që është të qka legendore. Suqe, ishalla kemi fat, edhe let's go leta të stojme të fusim një special spin. Opa, në rokë, kjo është peti i ri, jo nuk është shumë i ri po, njën e peqatëve. Are një special spin, opa, show off. Are një spin i thjesht, s'ka sen. Uuuu, po e kemi këta o njërës, e kemi. Së në rasen. Show off. Shake it up, më doku që e kemi qëta. More practice, e fitu më qëtash. Oke. Tash të avyjnë edhe 5 spina. A ti fusim një 3-5 që se vje fusim. Uuuu, kiti, e kemi kitin. Ok, dhe bojmë edhe 5 special spina, 5 herë 7. Dhe bojmë 35, 5 herë 1, 5, 850 diamanta. Ok, play. Uuuu, let's go, bruda, let's go! Oh, e fort, o që kjo. Drejke kemi këta. Mind, let's go! Tu edhe një fucking sten i mirë në rakë të. Manë meja që nuk bo më me shumë, me shku ma shumë dhe i këshyrim se si duken këta emotit të reja që kemi marë. Dhe mdojnë batën 59 dhe kemi marë 4 emotat të rej, cilit janë këta. E kemi Minded. Damn, shumë gara e for dhe bom, e kemi qëta në Debugging. Ndoko qëta e kam pas pilot, si dhja kam pas pilot njërë dhe ja. Shumë akona e fort, edhe kjo more practice. Ade baba e fort, edhe shake it up, shake it up, ja, ja shake it up. E fort, ka. Edhe në ratë që kësene, clear skies, shumë e fort kana. Kështu që qëta janë skinet. Pës kësoj, njerës sot. Do him edhe tek inkubatore. I kemi dyksja dhe 25 gura. Po, do himi edhe tek tek jo këto. Do i bimi 20 copa. Hajde. Let's go. Hajde na i qenë, mos përna bëjë kjo beshe e rej. Kej duplikata. Hajde edhe nja. Aaaa, katastrof. Nuk në arra kur gja heq. Are edhe një e kemi qëto. Arro sen. Ta e kemi marrë, men një spin e kom marrë. Edhe diçka tjetër. Mokostori, kemi atek mokostori. I bojmë do spina qëto.
Okej. Okej. Zëzë diamante. Oh, në ropiti ri! Mamma mia! Zasili në ropë rop të shpis. Atë kjo shumë i bugur, për s'ka shans të marrën. Shit, 301.000 diamante. E normal, o, baba, e normal ti. Edhe inkubatorin. Ok, njerës e kemi inkubatorin këto. Më thonë e kemi inkubatorin e kjo, këtë armën. Shumë e fort kjo, fatë këtë tishtë na nuk e kemi me morë që ta. Qështë dhe marëm, ma mërmeja që dhe marëm që ta. Kjo pas ka range. Pas ka range. Kjo kvarës jam kjo glovës pas ka heq. Kjo përveç që pas ka range, ma shumë kjo ka kvarës. Si për nejse na përshkojmë i për përdojmë i për blemi që ta. Ajta shupim që shpërën kjo arma e re. Okej. Kjo arma është kjo. Para falën, oke. Pa, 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 shumë e qartë me gërë. Në të kësha mura atjetë një shtekon halë më perfekt, po nuk kemi tokenë sa qasë si sene. Njërës, shpresoj që ju ka pëlqyu kjo video. Nëse ju ka pëlqyu, njërës, mos harroni me donë sa ma shumë dashni support për Siegin. Edhe rikthehemi shumë shpejt me video të reja. Edhe do bëjmë edhe gameplay, kështu që çka keni na ide diçka, më lirish mundi me qitna për komenta, se shumë shpejt tash është ka vjen edhe vera, edhe do e kallim verën me video, me vloga, me scene interesante. Kështu që faleminderit shumë për dashnin, edhe deri në video në ardhshëm. Peace.